Partia Demokratike Socialiste, presidentit aktual Milo Gjukanovic, të dielin bërë të ditur se qeveria pakice se kryeministri Dritan Abazovic e ka humbur mbështetjen e kësaj partie për shkak të votimit promarrveshjes bazë me kishën ortodokse serbe. Kjo parti u shpreh se qeveria kishte ndryshuar kursin politik dhe me nxitim në mënyrë të papërgjeshme dhe pa konsultim me publikun profesionist, lidhi kontratën me kishën ortodokse serbe, gjë që i shkaktoi dëme të pallogarishme interesave shtetërore të Malit të Zi. Në anën tjetër, kryeministri Dritan Abazovic reagoi duke vlerësuar se qëndrimi i shumicës do të jetë përcaktuese për të ardhmen e qeverisë. Ai tha se do të shohim se cili do të jetë qëndrimi i shumicës së deputetëve, pasi Mali i Zi duhet të ecë përpara, krimi, korrupsioni dhe nacionalizmi nuk janë opsione. E ardhmja evropiane do të fitoj, tha Abazovic në një postim në Twitter. Presidenti malezez Milo Gjukanovic në takimin me homologun bulgar Rumen Radev tha se rënja mundshme e qeveris mund të ngadalsoj procesin dhe i bashkimit evropian, por si shtaj nuk mund të tolerojnë papërgjeshmërinë dhe interesave kombëtare duke paraqitur iden për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në martëzi. Shumica ministrave të pranishëm në mbledhjen e qeverisë të premten votoi promarrveshjes së propozuar për marrveshjen bazë me kishën ortodokse serbe. Mosmarrveshjet mes shtetit të Malit të Zi dhe kishës ortodokse serbe filluan që në vitin 2006 me pavarësinë e këtij shteti. Kisha ortodokse serbe, sipas analistëve, mbetet në ndikimin e politikës së Beogradit dhe të Moskës. Përveç çështjeve të pazgjedhura rreth pronës, analistët thonë se kisha serbe e shpërzier disa herë edhe politikisht në çështjet malazeze, përfshir organizimin e protestave përpara zgjedhjeve që rrëzuan aleatët qeverisës të Gjukanovićit në vitin 2020. Analistët në Malë të Zi kanë vënë në dukje një sër anomalish juridike që nga fakti se disa dispozita janë në kundrështim me rregulloren pozitive të Malit të Zi e deri te deklarimi se me këtë marrëveshje cenohet karakteri laik i shtetit i garantuar me kushtetutë. Për Zënë Amerikës nga Ulqini, Ali Salej.